Gjykata Kushtetuese ka pranuar kërkesën e Presidentit të Republikës për të shtuar në objektin e padisë së kreut të shtetit, edhe vendimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës për prishjen e Teatrit Kombëtar, për t'u lënë kopalëve të përgatisin argumentet e tyre pas vendimit, për të administruar si prove dhe vendimin e Këshillit Bashkiak. Gjykata Kushtetuese e shtyu seancën për ditën e mërkurë. Përfaqësuesi ligjor i Presidencës Bledar Dervishaj në kërkesën për shtimin e objektit nënvizoi faktin se vendimi i Këshillit Bashkiak përmban një sër shkeljesh kushtetuese. Unë njohëm më në fund me kopjen e aktit që ka ndërmarr dhe vendosur prishjen e godinave të Teatrit Kombëtar, duke i kërkuar gjykatës shtimin e objektit me për deklarimin antikushtetues të këtij vendimi të Këshillit Bashkiak dhe pezullimit të zbatimit të tij, jo për prishjen, se prishjen e bën ata, po pezullimin të ndërtimit të atyre godinave bashkohore që kanë dekulla mbrapa. Për Aleancën për mbrojtjen e teatrit, ky vendim i gjykatës është fitoria e radhës. Në këndvështrimin ton është një fitore e radhës, është fitoria e teatrit sipas drejtësisë, sepse vendimi i Këshillit Bashkiak që u morë për prishjen e teatrit, sot u pranua të bëhet pjesë e procesit kushtetues, duke zgjidhur një herë për gjithmonë gjithë papajtueshmërinë me kushtetutën, qoftë ligjit special, qoftë VKM-s transferimit pronas. Në seancën e sot me Presidenca dhe Aleanca për Teatrin, ngritën pretendimet se Këshilli i Ministrave nuk u ka vendosur në dispozicion të gjitha dokumentet e kërkuara. Edhe gjykata i tërhoqi vëmendjen qeverisë sa i përket mos respektimit të afateve për dorëzimin e dokumentave. Gjykata kushtetuese do dëgjoj ditën e nesër me argumentet e palëve dhe ekspertëve para se të shprehet me vendim lidhur me kërkesën e Presidentit Meta për të shfuqizuar ligjin special për Teatrin Kombëtar dhe për të shfuqizuar vendimin e Këshillit të Ministrave që kaloi pronësinë e truallit të teatrit nga Ministria e Kulturës te Bashkia e Tiranës.